Deputeti Leftër Maliqi tha se mandati i tij është drejt dorëzimit. Në një konferencë për mediat, deputeti i Qarkut të Beratit u shpreh se këtë gjë e ka paralajmëruar edhe më parë, pasi bëhet fjalë për interesat të vendit. Sipas tij, shumë deputetë opozitës së re janë bler nga kryeministri Rama. Maliqi nënvizon se ky parlament duhet të shpërndahet sa më parë. Në 2 masë, edhe në pas, të gjithë socialistët, miqtë e mi, për krasit e mi në Berat, por edhe kudo, jenë për fatet e vendit. Ne fitojmë i miri, ndërkombëtarët të ndërrujnë, në mënyrë që të bëhet një zgjidhje politike sa më shpejt, mos ketë konfrontim fizik dhe vendi të kalojë në zgjidhje të lira të ndeshme parafoshme me kushte. Është pasojë e këtij sistemi të inkriminuar politik që jemi në këtë gjendje sot. Presidenti ka qenë edhe në 2009 me gjithë deputetët e tjerë në grevurie për të mbrojtur kushtetutën, përsëri këta bën marrëveshje për këtë sistem që jemi sot. Prandaj situata është tepër e rëndë. Unë vina qarku Beratit, ikri të shikoni atje edhe brenda në qytet Beratit, po ikri me fugona çdo ditë, po punojnë turqi bile, madje në përfshatrat i ketë boshatisur gjithë, në rina se tani të vini në këto momente janë duke ikur, në përkufi janë duke ikur, droga lulzoi dhe po lulzon akoma, nuk po futen njerëzit që janë të korruptuar me show mediatik, i pak shumë mirë 4-5 oficerë policie që kanë kërkuar azil politik, që denoncuan krimin dhe lidhjet, kemi një ish ministër i cili e di shumë mirë që urdhrin politik e mori nga Rama dhe kërkon të vej investon 20.000 dollarë për të bashkë shtetet bashkuara të Lobon, të bashkë shtetet bashkuara të Amerikës për të shfaqsuar. Pra, të dashur shqiptar, jemi në një ditë që ku thret çameti. Që nga votimi për mocionin e presidentit, duke u takuar me zotin Balla dhe me të tjerë, duke bërë pazare për komisionet i morë, të njëjtët deputet ku unë me zonjën Ajdari, me zotin Murinzi, ditë në radhë, i kemi mbledhur dhe i kemi thënë do të jemi në blok, sepse s'keni fuqi, ju ka bler Rama, ju ka mashtruar Rama, ju ka joshur kjo rilindi dhe votoni në korë, pra këta deputet janë ata që votuan për ju mediat, me anti-shpitin, këta deputet komisionet i morë, këta deputet votuan dhe dije aktin normativ të KÇK-s, këta deputet votuan dhe ndryshime të kodit penal, këta deputet kanë ndryshuar PPP-t e famshme, që mos ketë as pak as gjë, të jetoj këto 100 milion euro apo 200 milion euro apo 40 milion siç është rruga e re me fjalë që na stilet gjitha me radhë, pra 10 në grup, në mënyrë që nesër mos ketë asnjë prokuror, asnjë gjyqtar që të jetoj kryeministin për këto vendime, ndërkohë që kanë qenë me vendime qeverisë përpara, pra e thënë shkurt dhe saktë.